Faset me mbeturina i kanë vendosur në tokë pasi në kontinjer nuk kanë mbetur më hapsir. Kjo gjendje është krijuar në oborin e institucionit komunal në shtime. E arsyea grumbullimit të këtyre mbeturinave është se kompania pastrimit KRM Pastërtia në shtime nuk e ka kryer shërbimin për t'i hequr ato që nga shkurti i këtij viti. Kjo për shkak se kjo komun nuk e ka nënshkruar kontratën vjetore që kjo kompani t'i kryej obligimet e saj. E mbrapa vazhdimit të kësaj kontrate nga ana e komunës së shtimës, ishte edhe një kërkesë nga kryetari Qemaj Laliu, drejtuar kryeshefit të kompanisë Pastërtia, Basri Sylës. Nuk kena mujtë me gjithë një gjutë përbashkë për me vazhdu kontratën me komunën në shtimës për arsye të një kërkesës e kryetarit të shtimës, zotri Qemojlit, për ndryshimin e shefit të njësisë në shtime, cilin ka qenë kërkesë e hershme për mua, ka qenë ditë të para që vejës e stina. E ndryshimi pozitës së menagerit të njësisë së kompanisë Pastërtia në shtime, Osman Muharemit, si pas Sylës, po shihet i kundërligjshëm dhe jo profesional. Ma shumë, unë e përmendoj që është politike, se nuk mund të posë aty diçka tjetër. Për posë që është politike, po ta është mbetet për ta por. Kryetori është kryetori, a e din punën e vetë, a e din punën e shtimës, po unë e di punën e Pastërtisë. Derisa pozitën si menageri kompanisë rajonale Pastërtia në shtime, e mban që nga viti 2004, për vet Osman Muharemin po cilësot shqetësuese presioni si pas ti, që a i të largohet nga pozita. Realisht, në normal që nuk jam një mirë në të momente. Edhe presioni ka vazhduar deri më tash. Edhe vazhdan. Që nuk besoj që është e lehtë me përballu një përgjegjësi si një njësie presion të vazhdueshëm. Madje Osmani jep edhe një arsye se pse sipas tij po i kërkohet kjo. Po është për të ndërhatuar aktivist të partijës që i përket. Asnjë arsye tjetër nuk është. Asnjë vrejtje s'ka. Në anën tjetër edhe nga kjo komun, patën një përgjigje lidhur me gjithë situatën e krijuar. Lidhur me pretendimet e zotrit Muharemi, e bëjmë të qartë se kryetari Aliu në asnjë formë nuk ka bërë presion individual dhe nuk lidhet personalisht me askënd, por ka qenë kërkesë e jona e vazhdueshme reformimi menaxhmentit të kompanisë, me qëllim të rritjes së efikasitetit në punë, me qenë se ne si komunë jemi aksioner me 40 punëtorë në njësinë tonë, ndërkaq gjendja në terren lë për të dëshiruar. Fatkeqësisht, për arsye të panjohura, është neglizhuar kërkesa jon për shërbime më cilësore nga ana kompanisë rajonale Pastërtia dhe menaxhmenti i saj. Tutje në përgjigjen e komunës së shtimës, bëhet e ditur se ky institucion ka kërkuar në nënshkrim të kontratës me kompaninë, mirë po menaxhmenti i KRM Pastërtia ka kushtëzuar dyfishimin e çmimit të shërbimeve dhe për shkak të cilësisë së dobët të shërbimeve. Një gjë e tillë ka qenë e papranueshme për ta.